Të ndëruar shikues, do të ndalemi në këtë hapësirë të intervistës, pikërisht në nisjen e vitit të ri akademik, ku pas një viti mungese në auditore, studentët tashmë janë rikthyer në to. Megjithatë, janë marrë një sër masash, një pjesë e tyre kanë protestuar për shkak të detyrimit të vaksinimit. Detajet do t'i diskutojmë me një analizë gjithë situatës me studentët dhe universitetet me zotin Arian Peraj. Mirëmbrëma, faleminderit për kohën tuaj, zoti Peraj. Më dëgjoni? Zoti Peraj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Besoj i keni ndjekur me shumë interes edhe ju zhvillimet e ditës sotme, po aq edhe më herët teksa bëshim gati për nisjen e sezonit të ri akademik të themi. Pas një viti mungese, më në fund studentët kanë të drejtën të rikthehen auditore, por ka një sër pengesash, siç është edhe detyrimi i vaksinimit. Së pari, të duhet të ishte rimenduar dhe konceptuar në një platformë ndryshe kthimi i studentëve, pra edhe rastet kur detyrohet vaksinimi, ata cilët nuk duan të kryen vaksinimin, të gjenden opsionet të tjera, ndoshta dhe tampon falas? Së pari të duhet të theksoj se problemi i arsimit universitar është një lloj motamoma atë që filloi para rreth një muaji me arsimin e para universitar, pra me gjithë arsimin që nga sistemi fillor deri në shkollë të mesme. Dhe janë njëta problematika, të njëta shqetësime dhe njëta mënyrë të trajtimit të qenia njerëzore si kave eksperimentale. Ne si sindikata pavarësimit dhe në përgjithësi në formimin tonë kemi deklaruar gjithherë që ne duhet të vaksinohen. Jemi pro vaksinimit, po jo vaksinim me detyrim. Dhe në momentin kur qeveria shqiptare deklaroi që mësuesit, studentët janë pjesë e riskut dhe duhet vaksinimin e kemi falëruar, po jemi kundër fushatës për vaksinim të detyruar, në një kohë që për gjithë këtë shtresë të shoqërisë shqiptare, siç janë studentët, pedagogët, mësuesit, nxënësit, pjesë e formuar dhe pjesë e lexuar, nuk ka mungon shpjegimi ose fushata sensibilizuese për efektet pozitive apo negative të vaksinimit. Dhe përfundimisht jemi pro vaksinimit, por kundër vaksinimit me detyrim. Në këtë rast unë dua të përshëndes dhe të them të gjithë kolegëve të mësuesa, ne duhet të marrim shembull nga veprimet dhe nga qëndrimet dinjitoze të fëmijëve tanë studenta, të nxënësve tanë studenta, të cilët sot në shumë fakultete, në shumë universitete të Republikës, sipas informacioneve, kanë vazhduar mësimin me pak ndërhyrje, edhe pse nuk janë të vaksinuar dhe të certifikuar. Mirë, te kjo pjesa e atyre studentëve të cilët kanë hyrë në universitetin, në fakt ka qenë edhe zgjedhje e disa universiteteve, ne renditëm edhe tek materiali pak më herët, janë në universitetet në Korçë, në Elbasan dhe në Durrës, të cilët i kanë hapur auditoret për gjithë studentët, por me kushtin që do të rishikohet në vazhdimësi dhe ndoshta të gjendet një formulë. Cila do të mund të ishte formula më ekuilibruese, po themi? Unë respektoj mendimin tuaj, por unë kam informacione që shumë rektorate, se atë dhe rektor dhe zëvendës rektor, sot janë detyruar nga presioni studentave të bëjnë një sy të mbyllur dhe një vesh shurt dhe të lirojnë studentat për ty. Me gjitha të kësë ka rëndësi. Rëndësishme është që të gjenë gjuhë për bashkë dhe të bëjnë një fushatë sensibilizuese për këtë vaksinë. Në dhe fundit, nuk detyrohet asnjëri të komandohet në trupin e vetë. Mendimi është që shteti të marë përsipër, të marë barren e tamponeve për ata studentë, mësues, nxënës në të ardhmen, të cilët nuk planojnë ta bëjnë vaksinën për 1000 një arsye të cilat ato i rëndisin. E rëndësishme është që fjala e komitetit të ekspertëve, e ministrës së arsimit, e ministrës së shëndetësisë rreth para 5-6 javësh ishte që në qoftë se arrihet imunizimi i 70% të turmës, Covidi nuk ka forcë goditse. Në gjithë informacionet patën që dhe ministria vetë, vetëm arsim për universitar, nga mësuesat arsim për universitar, mi 80% e tyre është e vaksinuar. Atëherë, pse duhet ky 18-17% të detyrohet kur më të kenë probleme nga më të ndryshmet për mos bënë vaksinës? Zakonisht, kur partë janë në bisedime, kur partë kanë argumentu mendimet e tyre,
gjitha situatet kanë gjetë zgjidhje dhe kanë shkuar sistemin e përmbar. Megjithatë, është opsionale vendosja e tamponit, sepse edhe në këtë rast duhet që çdo studenti nënshtrohet tamponit pothuajse çdo ditë. Unë e përmendëm më parë, nëse ka arritur imunizimi mbi 7% i turmës, pra i tufës, ose 80% siç thuhet, nuk duhet arsyeshme kjo lloj urgjence dhe kjo lloj punës me aksion nuk duhet të përqendruar për vaksinimin e qytetarëve. Dhe besoj që është më rëndësishme një ndërgjegjësim dhe një edukim se sa një detyrim me lunë dhe me faktor tjerë detyrues të cilët nuk kanë asnjë të mirë, por siç dëgjova sot edhe ca intervista, shumë studenta dhe shumë nxënës momente caktuara mund të ishin kundër zotit zgjidhjes. Po, e qartë, me gjitha të, ju vetëm ky moment është i rëndësishëm, pa tjetër edhe për shëndetin e këtyre studentve, pra bërja pajisja me certifikatën vaksinimit apo edhe bërja e tamponit e tjerë, por, çfarë është edhe rëndësishme është se një vit studentët se kanë patur të pamundur të ishin në për auditore. Çfarë ka sjell kjo, zoti Peraj? Në aspektin e, po themi asaj, që të duhet të studiojnë dhe në të ardhmen mund t'jenë profesionistët e ri. Ne si sindikata pavarësimit, të cilët kemi mundësit për të pasur specialistë në gjirin tonë, kemi thënë që në muajin gusht, në gjithë deklarimet tona publike, që është nevojshme që mësimi të bëhet, si që është vazhdu mësimi normal, mësimi në auditorë dhe në klasa. Duhet të pranojmë që kemi rrëth një vit e gjysë kalendarik, apo përfësisht dy vite shkollore të shkuara dëmë, si në rësim për nësitarë, si në rësitete. Dhe në rësim për nësitar filloj e dy javët e para me mënyra dhe me të kufizuara mësimi dhe vetëm zgjidhja qënja në auditore, qënja në klasa, qënja në shkoll ka cilësi në rësim. Dhe duhet me gjitha forësat, gjithë sektori i mësim dhenës, pra mësusë dhe pedagog, të rikuperojnë të periull të fështirë që kalunë në nxansit dhe studentët shqiptarë. Dhe shumë nevojshme kjo komunikim i det për det në klasa dhe auditore. Është zgjidhja vetme për një mësim dhënje dhe mësim dhënje suksesshme. A do tjetë ky vit akademik me rikthimin e tyre në auditore plotësues të bëshllëkut të krijuar vitin e kaluar? Normalisht e bëshllëku do të vazhdoj me vite dhe është merita aty në pedagogëve dhe aty në mësuesve të cilët do arrinë të mushin sa do pak të grop të zezë e cila ka vite e cila po thëdhot në arsimin shqiptar. Është stresi për ditëshëm për vendet e punës, është largimet masive të fëmijëve dhe studentëve shqiptarë, është numri për ditë i mësuesve të cilët rrezikojnë vendet e punës dhe gjitha kjo do një politike më humane ndaj arsimit shqiptar. E rëndësishme është që në buxhetin e shtetit arsimi shqiptar, GDP-ja për arsimin është në vlerat më të ulta në rajon. Ne kemi kërkuar vazhdimisht si sindikatë e pavarësisë së arsimit që ministria, qeveria, i akordojmë në sistemin e arsimit një buxhet real, një buxhet që zgjidh problemet dhe mos lehet arsimi si i dorë shtret, si i njerëkës, por të jenë prioritet kombëtar, sepse kjo situatë, gjithë këto vite, sidomos këto vite të fundit të pandemisë, kanë shkaktuar një plagë të madhe e cila vetëm me një buxhet dhe me një sjellje synit, kokët, vështrimit, vëmendjet e qeverisë shqiptare nga arsimi, mund ta rikthej në vitet e ardhme arsimin shqiptar. Megjithatë, kemi parasysh edhe protestën më herët, pak vite më parë, të studentëve pikërisht për të ndryshuar, po themi edhe reformën e arsimit dhe ligjin për arsimin e lartë. Një sërë kërkesash të cilat pa tjetër shumorë një honë në atë ko. Nuk kushtet edhe të pandemisë si rjedhoje edhe të një krize ekonomike për shkak të saj, këto investime që të duhet që shtetit të injektoj në arsim, kërësisht të cilat shtylla kërësore? Sepse kemi parasysh që ka edhe munges laboratoresh apo munges të bibliotekave, pra ka një sërë çështjesh për cilët më herët edhe studentët protestuan? Nuk duhet të flas shumë për sektorin e arsimit universitar, sepse është pak i njohur për mua, po vetëm parim, çdo investim në fushën e kurrikulës, çdo investim në fushën e studimeve, çdo investim në fushën e pajisjeve shkencore metodike,
çdo investim në burimin njerëzore, pagesat e mira të këtyre njerëzve do sjellin riparimin e situatës arsim dhe një zhvillim të arsimit siç e kanë vendet e tjera të rajonit. Në gjitha kontaktet që ne bëjmë me vendet e rajonit, në Kosovë, Maqedoni, në Veriut, në Malzi, Kroaci, Serbi e tjerë, ka një qasje tjetër shumë më pozitive në arsimit dhe shohim rezultate shumë më konkrete. Dhe të vjen keq që në këtë periudhë pedagog të shkëlqyer, mësues të shkëlqyer, studentët e shkëlqyer shkojnë dhe shkëlqejnë në universitetet dhe shkollat e perëndimit dhe keq trajtohen dhe nuk respektohen në vendet e tyre. Kjo ka bërë që po çdo ditë më shumë që nga klasat e para deri në vitet e fundit të fakulteteve dhe universiteteve ka një rënje të theksuar të numrit të nxënësve. Asa po dyshohet përmbylljen e shumë fakulteteve në disa universitete rubrikës. Pse? Sepse nuk gjejnë kurrikulën e përshtatshme, nuk gjejnë kushtet për punë shkencore, nuk gjejnë pedagog të mirë paguar. Ky është shkaku kryesor, mendoni? Një nga shkaqet ka janë shumëta, studentët dhe pedagogët i më mirë se ne që jemi tashin universitar. Po në perceptimin e parë, gjithçka lidhet me një qasje të re në arsim, me një vlerësim të arsimit, jo vetëm planin e fjalëve të bukura dhe fjalimeve parlamentare, por me një lloj kontributit financiar dhe kthimit në mendësi të reja të shkollës, të universitetit, të mësuesit, pedagogut dhe vendzënësit. Po, ndërkohë situata aktuale, se jemi gjithnjë në kushtet e dëmit që mund të kesh shkaktuar edhe mësimi online, një pjesë e studentëve për shkak të mungesës teknologjisë, për shkak të kushteve të tyre etj., tham, pra edhe në krye të herës kanë krijuar boshllëqet e tyre. Ku do duhet që të fokusohet stafi akademik, kryesisht për të ardhur në ndihmë? Do ishte nevojshme një ripërsëritje e gjërave të cilat ndoshta i kanë humbur vitin e kaluar? Pra sa mundësi kemi që të bëjmë paralelisht dhe të përmirësojmë ato që kemi humbur? Ka një listë po shkruar në arsim, ku mësuesi dhe pedagogu është i pavarur në mënyrën se si i rikuperon një rritje e humura. Mm-hmm. Dhe këtu nuk ka një recetë konkrete, thjesht, thash, rëndësishme është vetëm qasja pozitive në arsimit. Plotësimi i kushteve, plotësimi me laborator, plotësimi sepse nuk mund bësh kirurg i mirë, inxhinier i mirë, pa hyrë laborator, pa hyrë në laboratorin e informatikës, po themi, apo pa prek me dorë situatën, apo mësuesat po shku me dhanë mësim në shkollat e përkatëse. Vetëm kjo mënyrë, pra, aftësimi i studentave me praktiken dhe me laboratoret, me investimet, me kurrikulin e ri, do të sjellë riparimin e çdo situate, e cila me dhimbje e themi është thelluar, por janë forcat në një moment që shkolla nuk politizohet, në një moment që universiteti nuk politizohet, po vlerësohet mendimi shkencor dhe mendimi pedagogjik, gjithçka rregullohet situata e këtyre viteve. Megjithatë, ditën e sotme kemi parë dy momente, pra i tham pak edhe në krye të fjalës tuaj, universitetet që kanë hapur dy herë të tyre janë ulur në auditore ata të cilët kanë paraqitur vaksinimin, një kategori tjetër të cilët janë penguar nga forcat e policisë shtetit dhe një pjesë e cila u drejtua Ministrisë së Arsimit për protest. Kjo, të themi, e fragmentizon në rëndësinë e vitit akademik, sepse është përshëndron në një farë kuptimi, të themi, dhe psikozën edhe rëndësinë? Në planin psikologjik, do t'i napi përgjigje të kushtje, të unë them këtë që, qdo student, qdo nxënës, qdo pedagog, qdo mësues, i cili proteston për atë që i quhet pa drejtë, jo vetëm që i ban mirë vetës personalisht, po i ban mirë dhe shkollës. Dhe zëllë protestet e tillë e cila rregullon situatën, siç ishte protesta para sa vite studentave, e cila dhe mëse u mashtruan studentat, bënin ndryshim vogël, sa do të vogël. Çdo protestë e mësuesave do të sjellë diçka të re dhe ajo që është më mirë dhe që do ta rregullojë arsimin dhe do të jetë dita më e lumtur për arsimin shqiptar, do të jetë momenti kur politikanë pa përgjeshëm, ignorant për arsimin shqiptar do heqin duart nga arsimi dhe do ta lajnë arsimin, ta menaxhojnë specialistat dhe njerëzit që me vërtet kanë vlerë në arsim. Vetëm atë moment do të jeni ditë e lumtur për arsimin shqiptar,
për mësuesin dhe për pedagogun shqiptar, por thanë atë që një ditë bukur edhe mësuesit, edhe studentët edhe nxënësit do ndjehen më mirë me këtë pavarësi politike nga shkolla. Zoti Peraj, ju vetëm për çështjen e rëndësisë së nxënësve studentëve, të cilët janë kthyer sot në auditore, por rëndësi ka edhe stafi akademik, jo vetëm në universitete, por edhe mësuesit, të cilët janë përgatitur për mësimin pra para universitar, për shkollat e mesme dhe ato të nëntëvjeçares. Me çfarë vështirësi shasin më së shumti këta mësues? Atëherë, në këtë fushë mos flas shumë sepse sepse është një pjesë shumë rëndësishme edhe ky moment. Është ka vite që me shkollën e arsimit profesional po bëhet një lloj ping-pong me kurrikulën dhe ndryshimet e ndryshme. Po bëhet një lloj ping-pongut me tekstet. Pse? E mësues po sepse rrohet vazhdimisht, eksperimentohet dhe mësuesi është kthyer në robot shkencor dhe nuk është tashmë me metodat e re të famshme të specialistëve të Ministrisë së Arsimit. Mësuesi nuk është më mësimdhënës, por ashtu e thotë në robot shkencor. Më shumë merret me anë burokratike, me letrat sesa me dhënien e dijeve dhe kontrollin e dijeve të nxënësve. Vetë sa fakte kokforte këtyre viteve tregojnë për dështimin e arsimit. Për herë të parë në gjithë historinë e arsimit shqiptar ka vite që sa tashmë nxënësi nuk vlerësohet me notë siç është vlerësuar gjithmonë. Po nota e nxënësit mbahet nën sjetull në një fletore e mësuesit, evidencë të famshme, dhe pastaj në fund vitit vlerësohet nxënësi. Një mundësi për abuzim, një mundësi për mos ditjen për mos gjetjen e vlerave të një nxënësit dhe shumë faktor tjerë. Një fakt tjetër është tekstet të cilat për hir të përkrahjes ose të dhënës ndihmë të ca firmave të ndryshme botuese, tekstet marrën motamo nga pranimi dhe në shumë tekste ne gjejmë shembuj fakte të cilat nuk kanë asnjë gjë as lidhje me realitetin shqiptar dhe me shkollën shqiptare apo mentalitetin e fëmijës shqiptar. Zinxhiri drejtuesi i Ministrisë së Arsimit është një zinxhir totalisht i politizuar dhe ka raste që niveli intelektual i drejtuesit shkollave bjen në nivelin mesatar të mësuesave të asaj shkolle. Kemi drejtues shkollës të cilët nuk shkruajnë mirë gjuhën shqipe. Ka drejtues shkollës të cilët nuk përdorin shajet e pikëzimit në shkresat e tyre. Dhe kjo është për të marrë alarmin. Gjithkohë mund të anohet një cenim i sa të i vogël i dëshkimit gjuhës shqipe. Por drejtuesit e shkollave, mësues të shoqëruar, të cilët kanë vetëm një nuk thërritë përgjësi këto, qasim për se ka sa mjaftë me detuzat mirë, të cilët përqojnë problematika në shkolla dhe në ato shkolla në përgjësi ka një ramje të theksuar botë vësh një statistik të numrit të nxënësve, sepse po shkojnë në shkolla private ose po lërgojnë në shtatë dhëtë. Dhe arsimi shtetëror në shkollat shqiptare janë drejt një mbyllje, një zvoglimi total. Ne për këtë i kemi kërkuar Ministrisë së Arsimit me propozime konkrete rregullimi e situatës. Si rregullohet kjo situatë? Cilat janë këto? Ato janë probleme teknike, siç është zbritja e numrit të nxënësve për klasë. Siç është zbritja nga ankesa mësimore për mësuesit. Siç është fakti tjetër që 5 vitet e fundit të punës mësuesit të zgjeni zbritje periodike të orëve të mësimit dhe vitin e fundit mësuesi veteran, mësuesi i vjetër me përvojë, jetë mentor i mësuesit të ri që do ta zëvendësojnë. Siç është tjetër pengimi për i periudhë të caktuar një mënyrë, një memorandum për pengimin e të famshit portali i cili nuk ka asgjë më shumë se sa një shfrymë e epsheve elektorale partisë në pushtet, që është shumë e rastishëm. Por edhe gjitha këto, një pjesë e mirë e tyre anësore, si shka kene zbritja në numrit të orëve për drejtuesët e shkollëve. Janë letësisht të bëshme të arritura këto, zoti Peraj? Ne kemi argumentuar dhe Ministrisë së Arsimit dhe me spjeguës në fund të propozimeve tona, që të gjitha këto janë të aksesueshme dhe janë regulatore të situatës që nëllë për nëllë Shqipni, dhe diferenca buxhetit të shtetit në këtë drejtim për këto paga
është shumë më vogël se sa shpenzimet e me një ministrie për luks dhe për ultime turistike. E qartë. Zoti Peraj, ju falenderoj shumë për minutat që diskutuam së bashku. Shpresojmë që situata në vazhdim të përmirësohet dhe gjendet një ekuilibër për të dyja palët, edhe pse jo edhe një rikthim i gjithë studentëve në auditore. Shumë faleminderit edhe emision të marrë.